plagët nga sëmundja ja kanë buluar tërë trupin, por të tjera thot se janë hapur në zemër nga gjendja mirueshme e tre fëmijëve. Elvira Gashi nga Gjakova ka 13 vjetë që vuan nga sëmundja e lëkurës e cila i ka shtrirë në shtratë. Nuk po mund të gjej shërim në Kosovë dhe po i duan 30.000 euro për trajtim diku tjetër. As me më shku në banjo, as nuk ka. Në folë drejt rruja mërë me unë gërbu, po nuk mojë. As kam vetë, as qërpi. Nashem ka ra dhe flok nash, vetëm varë të du mi më shetë. 34 vjeqarja që burin e ka në burg, e ka halin edhe të femijeve që po rritën në skamje. Banjes jetoj me qëra. Strujnë e kënë këpat, litë, putëne, ma ka një kushia, një kapë. E kam kushtet shumë, shtirë. Vajza e madhe 13 vjeqe e ka ndërprirë shkollimin pas klasës e 7, që të kujdeset për ta mjekuar me barna shumë të lira dhe pa rekomandime nga mjeku, e të cilat ja falin fëqinjet. E quen angati 2 muja, 3 muj ditë, mja luftyren. E për moshën që ka, ajo po e ka të vështirë të angrej nënën për shkak të pishës. Kur del banjo e ju blokohen kumë nuk mundet më që, dirë kur e quaj mamën e shkyje trupi se ka likurën shumë tullë. Tre fëmijët shpesh flenë të uritur. Ka herë mesi, pa bukë, ka herë kena, ka herë skena. Për tjerve kur gjo nuk du, nëse kanë mundësi 10 cent, 20 cent, mja qitë mamës temë për më shnush, se na fëmija rritëm për parojme, mama jemë ditë më shumë po shurën më poshtë. Në këto rrethana, këta ndihmohen vetëm nga fëqind. Ne banesa interesohem shumë për ta, i ndihmojmë, shkathmojmë. Dy fëmijë të tjerë të Elvirës janë 9 e 6 vjeqë.